Misioni shqiptar katolik Shënën Tereza njofton mbar shqiptarët në Toronto dhe më gjerë se si vjet mbrëmje me rasin e Krishtlindjes do të mbahet ditën e shtunë më 21 dhjetor në mbrëmje. Janë tëftuar këngëtarët Nazife Bunjaku dhe Arjan Korkaj, të shoqëruar nga mjeshtri Erin Demiri në tastier. Gjithashtu do të ketë muzikë nga DJ Andy Groove. Telefononi organizatorët për bileta. Çmimet janë $80 për të rritur dhe $40 për fëmijë. Mbrëmja mbahet në Capital Banquet Hall në orën 7 të mbrëmjes, pra edhe një herë ditën e shtunë më 21 dhjetor me rastin e Krishtlindjes nga misioni Shënën Tereza në Toronto.